Pasi ndryshimet në kodin zgjedhor ju përcollën Komisionet e Ekspertëve Ndërkombëtar të Venecias, Brukseli zyrtar përcolli menjëherë në Tiranë një mesazh të qartë. Komisioneri për zgjerim Oliver Varheli, me anë të një deklarate të posaçme në Twitter, I bën apel majorancës të pres opinionin e këtij komisioni për ndryshimet që u miratuan pa pjesëmarrjen e opozitës. Ashtu siç bëri në 7 tetor kur ishte në Tiranë, Varheli përforcoi qendrimin se kodi zgjedhor duhet të garantojë zgjedhje të drejta në Shqipëri. Kodi zgjedhor I Shqipërisë. Unë besoj se Komisioni I Venecias do t'jap këshilla të shpejta për ligjvënësit shqiptar rreth implementimit të ndryshimeve kushtetuese të 30 korrikut. Parlamenti duhet të marrë në konsiderat të presë për rivotimin dhe të marrë parasysh këto këshilla. Presim për përdorim zgjedhjet e lira dhe të drejta në prill të vitit 2021. Kryeministri Rama reagoi menjëherë pas këtij mesazhi, por duke iu referuar presidentit, I cili vuri në lëvizje mekanizmin ndërkombëtar të Venecias. Veç etiketimeve në Twitter, ku e konsideron metën një ekstremist antiqeveritar, Rama hedh poshtë apelin e komisionerit Varheli, me argumentin se nuk ka kohë për të humbur. Mendimi I Venecias është gjithnjë I mirëseardhur, por për një ligj të votuar dhe të refuzuar nga presidenti, procedura është e qartë. Refuzimi I presidentit pranohet ose rrëzohet nga parlamenti. Parlamenti do të rishprehet pa humbur asnjë ditë. Ndërkohë Lulzim Basha, synimi I cili u përmbush me dërgimin e kodit zgjedhor në Venecia, I kërkoi këtij institucioni të thotë sa më shpejt fjalën e tij, për të treguar se si po shkelen rregullat e lojës përpara zgjedhjeve të 25 prillit. Pa diskutime më shtes këtë apel të komisionerit Varheli në emër të Bashkimit Evropian dhe shpresoj që Komisioni I Venecias të ndërhyjë për të treguar fare qartë atë që ne demonstruam gjatë gjithë këtyre muajve në tryezën e Këshillit Politik, se ne ishim të përkushtuar për standarde zgjedhore dhe se Edi Rama ka një tmerr të pa përshkrushëm nga procesi arshëm zgjedhor, e për këtë arsye ka shkelur dhe dhunuar standardet minimale zgjedhore që Europa I konsideron domosdoshme për zgjedhjet demokratike. Ndryshimet në kodin zgjedhor të miratuara nga shumica parlamentare prekin drejt për drejt formulën e koalicioneve para zgjedhore si dhe mundsojnë hapjen e listave, edhe pse ka interpretime të ndryshme se sa të hapura në të vërtet janë ato.